Tu nuk kanë lidhje. Por me aq atë informacion që kam unë dhe pjesë të për kë grup punon ky, dhe çfarë linje ka përdorur? Prandaj thash ky ndryshe nga ata të tjerë që e nisin me anije, e kanë nisur me avion, me kryesisht me ngarkesat kargo. Po. Dhe destinacioni ka qenë Frankfurti, aeroporti që nga më të mëdhenjtë e Europës. Po. Prandaj është edhe më lehtë aty për ta kaluar me ngarkesë. Sigurisht ka qenë ngarkesa të vogla, po ka patur ngarkesë që mund të kenë shkuar çdo tetor. Pra ka patur ditë që mund të kenë shkuar 2 dhe 3 ngarkesa të vogla, por që kanë shkuar çdo tetor. Dhe këta e kanë kapur linjën, pra duke korruptuar pjesëtar të aeroportit, edhe kur niseshin, edhe në pritje. Pra është marrë direkt sa kanë zbritur dhe aty merrej ngarkesa e kokainës. Atëre? Goditja e këtij në Guayaquil. Po të shikoni, ky është një lokal kryesisht nga këto birarit apo duket grim. Nga, po. Jemi play tani. Pozicioni që ai ka zgjedh duket është pozicion që kontrollon edhe fasadën e lokalit të shtetit, edhe hyrjen që është në krahun e tij. Ai është i mbështetur afër murit apo? Ai është te muri, ka atë shokun e vet që ka përballë. Shiko, autori vjen dhe ne kemi pak pamje të kadaksuar, vjen me shpejtësi dhe shkon me tufën e luleve në dorë. Tu ka një tavolinë që janë ja tre vajza, tavolinë para tyre. Autori shkon, i fut... Po shi, shoku i ti tavolinës ngrihet, a? Shoku i qëllon me karrige, po ta shikosh, vazhdon, dhe ai ka qëllon... Pra ky qëllon me karrige, ai qëllon me pistolet. Ai qëllon me pistolet dhe plagos një nga këto vajzat që janë këtu. Për para, prandaj është plagos vajzë. Tani, në momentin që ai shkon dhe ekzekuton Ergys Dashin. Ndërkohë ka ekzekutuar ai atë. Po. E ka qëlluar në kokë. Po ta shikosh. Po ky është shqiptar apo ekuadorian? Nuk është identifikuar akoma. Nuk është identifikuar akoma kush është. Pra është personi që ishte i ulur me të në momentin. Është ky personi këtu. Po, që mbash tavolinë. Në momentin që autori vjen, e qëllon një herë në kokë në ballë, e ka plumbin e parë. Ai bie mbi tavolinë, ja shikosh pamin, ta plejoj. Regjia, ai bjen fillim mbi tavolin dhe mbas 2 ose 3 sekondash çohet prapë dhe bjen tok. Dhe është pamja që e fundit se nuk kuptohet në fillim që pse kanë shikojë, bjen tok, bjen mbi tavolin, shikojë, ë, ka rënë mbi tavolin. Dhe shikojmë një herë çohet dhe bjen tok. Rrozohet, shikojmë një herë. Si dhe shoku ti fillon dhe qëllon me karrige ndaj pistoletës. Nuk ka armë aty. Domethënë prandaj ai bën atë që bën. Pra, ndërkohë ai kishte mbaruar punë me objektivi i tij ka qenë ai personi. Me Dashin, kishte eliminuar. Ai ka hapur zjarr me sa duket nga pamja, pra thjesht për të mbajtur larg ta tjerë të personin tjetër që gjuam me karrige, ai nuk u bë rrezik. Por vetëm për këtë shkak janë plagosur këto vajza, sepse ai objektivin e ka arritur me të shtëndën e parë, ka qelluar direkt mballë, e ka hedhë në tokat. Ndërkohë, edhe videon e dytë që tregohet pak momente pas brasës. Është gjendje shumë e ngjashme me atentatin në Brazil. Po, është identik me atë në Brazil, duhet ta kemi në datë. Ky është momenti mbas vrasjes apo jo? Në fakt, sipas medjave ekuadoriane ka pasur shkëmbim zjarri edhe nga bodyguardët e restorantit, ka pasur shkëmbim zjarri nga bodyguardët e restorantit, sepse ambienti duket se ishte shumë familjar për Dashin dhe ka pasur. Jo, nuk duket në pamje, por mediat thoshin që dhe bodyguardët kanë qelluar jashtë, kanë qelluar ndaj atyre që janë që kanë qelluar, por nuk lokali duket pare i zakonshëm, ka pasur shkëmbim zjarri. Si? Sa hyn tavolina e parë janë 56 vjet, janë familjar. Po, edhe fshihen poshtë tavolinave. Ai ka qenë i mbështetur ke muri, këtu duket më kthjellët. Po, pra, dhe tavolina atje që janë 56 persona. Me sa duket ka pasur edhe ditëlindje, se duket një 28 aty në ka pasur. Po, edhe një tufë me tullumbace. Me tullumbace, po, brava, 28 këtu dhe tufa me tullumbace. Dendi, autori hyn nga tjetër derë dhe del nga tjetër pozicion. Po ta shikosh. Pra hyn nga krahu i djathtë dhe del në krahun e majtë. Ata edhe kanë zgjedhur si duket, edhe për t'u larguar shpejt. Nuk është e vështirë të realizosh këtë lloj ngjarjesh atje, sepse thash kemi parë atentatin në Brazil, është fare identike, po thoj se e njëjta gjë. Hyri, bëri ekzekutimin, doli, po të marrë një atentat në ato që janë bërë këtu, kujtoni atë vrasjen e atij Çiçës atje tek afër stadiumit Dinamo, identike, hyri Jani Alia, i bëri qitjen, doli me duar në xhepa se çka presonte kësaj dite. Kështu që nuk është e vështirë aty ta kryeshte. Aty është motivi pse është goditur.